Prej mua është ky qytetar i Pogradecit, orvatet sa në një zyrë tjetër për të gjetur një zgjidhje për hallin që i kam birë në port të shtëpis me problematikën e ureve të zeza. Prej nëntorit të vitit kaluar në portën hyrëse të banesës së tij në qendër të qytetit është faqur problematika e ureve të zeza, pasi firma albastare e cila zbatoi projektin e kanalizimeve duke ka lidhur banesën e tij së bashku me katër banesa të tjera me sistemin e ri dhe tashmë sa herë bieshi, uret e zeza janë mysafirë të këtij moshuari. Halli që i ka zënë është i madh, por duket se rëndësia që po i jepet këtij problemi nga institucionet është mjaft i vogël, siç është në këtë rast Luj Sjellci dhe konkretisht sektori i kanalizimeve të ujrave të zeza. Pavarësisht kërkesave dhe faktit që edhe nga inxhinieri është pranuar se problemi ekziston, askush nuk ka ndërhyrë për ta rregulluar problemin, por nëse dikur problemi pranohej, sot pas kaq muajsh që i moshuari orvatet zyrave japin përgjigje se çdo gjë është në rregull, duke ia hedhur tashmë fajin atij, pasi sipas specialistëve ujrat e zeza nuk kanë asnjë problem dhe nëse ai dëshiron të bëjë lidhje të re pas asaj ekzistuese, duhet të investojë vetë, edhe pse atij asnjëherë nuk i është lidhur linja e re. Unë me këtë problem kam që në muajin e ndonjë që janë paraqitur të bëhet panë e Ilir Vakua. Ilir Vakua erdhi këtu e patë, bëjta me ata, doni të futi tela me ata, po nuk ynte teli. E hapa unë pasaj këtë, më dha hape ta shikoj, me hapa, më dha unë deri këtu dha, me këta kam dha, këta punëtor kam dha, punime unë nuk bëjdo, dha, vajta në Zakorçan, erdhi edhe Marseli, e po merë një lejë, dha, që duhet lejë, dha, që mua nuk lejohet të bëj punime, dha, pa lejë, mora lejën e parë, ja ku e kam. E po, së me mjaftuan ditë, dha, që e lidit të dhe i si pata punëtor, mora lejën e dytë, prapë ashtu, të tretën, prapë shumë bërë. Kur pjeshi ujtë ju në brenda, ju në gazetë në nivela, jo me ashtu, ju në brenda. Se mu që të kjo në përtubacionet, i këna ndaj zaj. Kemi bëmë i linë të vjetër, këtu është bërë linja e re kanalizimit? Këtu nuk është bërë linja e re, ja, si shiko edhe vetë që... Sa familje bërë? 4 familje, 4 lidhje janë, 4 lidhje ja, ku ka me numrat e lidhjeve, ja, le leti shikojnë. Ja janë në dy dyqanet, e që praze, ja me unë, janë 4 lidhje. Jo, djera shi, që fa ndodhi? Yri brenda ujtë. I gjithë ujtë? Yri brenda ujtë, a kjo ujtë ashtë përgumë ku që shkjo. Ujtë i bardë, ujtë i zi. Ujtë i zi, pa tjetë ujtë i bardë, dajtë se jo që një fshejse edhe bre një pastrim, edhe pritë pas e kurta që përdej, ujtë ndotu, tre shkjo në bane. Më s'pojë më shfi, nuk e di se që të. Ta shi, unë doa lidhje, të brej të më bëhet, ta shi, më dha Marseli. Po të mos kesh bërë lidhje, tha ti, tha, me kemi ne për të tyrë, ta bëjmë, tha një lidhje. Në qo se ke bërë lidhje, tha, do lidhje të re, tha, atë e do t'i pështi për kjesë. Ta një ti në rrasë se ke bërë lidhje. Ta shi, unë këtë rrasë nuk është bërë lidhje, ja, le të vita, shiko, e ku është bërë lidhje, ku e ka të ubitë, se unë në shkakimi. Por këtë problematike kam parë nga afer dhe specialistët e shëndetit publik në Pogradec të cilët kanë konstatuar se në këtë banes nuk ka lidhje të re për kanalizimet e ureve të zeza dhe se problemi që ngrej qytetari që ndronë katër cipërisht, aq më tepër, kjo problem nuk ekziston vetëm në këtë zonë, por edhe në shumë lagjit e tjera të Pogradecit. Për këtë kjo drejtori ka kërkuar zyrtarisht edhe bashkisë zgjidhje, por ndërhyrja ka munguar. Ka dy mënyra për zgjidhjen e këtij problemi, pohojnë specialistët. E para, ose bashkia vetë në bashkëpunim me Ujë Sjellcin bëjnë një investim shtesë, dhe e dyta, ta përfundoj firma Albastar, e cila nuk i ka përfshirë banesat në rrjetin e ri. Por në këtë rast është e pamundur, pasi firma Albastar prej kohësh është larguar nga Pogradeci dhe ka lënë në një derëxhe të tillë shumë pallate, shtëpi private apo lagje pa lidhur sistemin e kanalizimeve të reja. Pyetja që ngrihet ndaj institucionit të bashkisë është: a do të zgjidhet ky problem madhor për një qytet turistik si Pogradeci? Dhe pse firma Albastar nuk është dërguar në prokurori për gjithë këto abuzime dhe shkelje që ka bërë në Pogradec? Në një kohë jo shumë të largët, Pogradeci në pjesën më të madhe të tij rrezikon të mbulohet nga ujet e zeza, pasi kanalizimet e vjetra, pasi të mbushen, do të shpërthejnë për vetë faktin se për momentin janë jo funksionale dhe nuk shkarkohen askund.